Ky është flamuri ynë i kuq, e me shqiponjën dy krenare të zezë në mest. Për këtë dhe, që kam si fe, e për mbi fe, e kam vatan, e kam atë dhe. Shqiptari musliman qoftë, ortodoks qoftë, katholik qoftë, është gjithnjë shqiptar. Gege Tosk, Malcia Lia, janë një kombë, mudaz duron, funde maj njëa Shqipnia, e një gjuhë gjithë në bashkon. Ti Shqipëri më e pënder, më e për emrin shqiptar. Ji krenar që je shqiptar.